Pyetja ime domethënë do ishte me realitetin e politikës domethënë në Shqipëri. Ajo që po diskutohet më shumë kohët e fundit në Shqipëri domethënë është dhe reforma zgjedhore. Atëherë të gjithë jemi të shqiptarë se sa herë çdo vit që zhvillohen zgjedhje, reforma zgjedhore do ndryshojë. Dhe ndikon pozitivisht ky ndryshim që i bëhet reformës zgjedhore në Republikën e Shqipërisë, domethënë se çfarë pritet këtë vit të ndodhë me reformat zgjedhore. The electoral code reform is very important, first of all, to give a clear, technical, photographic picture of what voters want on election day. Reforma e kodit zgjedhor në Shqipëri është e rëndësishme pikë së pari për të dhënë qytetarëve, për të dhënë votuesve shqiptar një fotografi të qartë nga ana teknike e strukturës zgjedhore. In the last election, of course, it was especially tricky because there was more than a close photo finish in the capital here in Tirana. Në fakt, sidomos me zgjedhjet e fundit këtu në Tiranë, ishte goxha e rëndësishme situata sepse kishim një finish shumë afër. And that led to some additional questions not foreseen in the electoral code, also on what to do with all the cast ballots in different boxes. Reforma zgjedhore është e rëndësishme për të dhënë pyetje disa përgjigjeve që ende nuk kanë marrë, disa çështjeve që ende nuk janë zgjidhur, si edhe për të sqaruar për shembull çështje si ajo e hedhjes votës në kutij të ndryshme. This shows that a very technical question on the placement of ballots can become very political when it comes in a close race to have an influence on the result. Kjo tregon se ndonjëherë çështje që janë qartësisht teknike mund të politizohen shumë, sidomos kur rezultati është aq i afërt sa ç'kishim ne. It's just one practical example from a longer list that OSCE ODIHR through election observation has recommended for being revisited during the electoral code reform process. Në fakt, është një listë më e gjatë që përmban shumë tepër çështje se sa çështja që përmenda, të rekomanduara nga OSCE ODIHR pas vazhdimit të fundit të zgjedhjeve në Shqipëri. So now with the experience from the last elections, also the 2009 general election, the code, this is the tasking, will be improved so that the CEC will be in a better technical position to provide that service to the citizens, and of course that includes the political parties. Dhe shembulli është që nga zgjedhjet e kaluara, nga zgjedhjet e vitit 2009, detyra që ka dhënë OSCE ODIHR është që kodi të përmirësohet në mënyrë që KQZ-ja të jetë më e aftë nga ana teknike për të shërbyer si publikut ashtu edhe për partitë politike. And that should help to build the trust of the citizens in the system, that their vote counts and is counted correctly for a truthful result, whether they elect for general elections, the parliament, or the mayors, or a city parliament. Gjithë ky proces do të ndihmojë që publiku të rrisë besimin e tij tek sistemi, që publiku të kuptojë se çdo votë e tij vlen dhe se çdo votë e tij numërohet siç duhet. It's very important now that the interest also from the citizen is being kept up, that the time is being used. You might have read or heard that the deadline has been extended for the ad hoc committee up until the end of April to come up with commonly developed proposals for a future electoral code. Dhe është shumë e rëndësishme tani në mënyrë që të vazhdojë të ruhet interesi qytetarëve, si edhe koha të përdoret me sa më eficiencë që të mundet, se ndoshta ju keni dëgjuar ose keni lexuar se edhe afati veprimtarisë së Komisionit të Posaçëm Parlamentar për Reformën Zgjedhore është shtyrë tashmë deri në fund të prillit, kohë kur ky komision duhet të dalë me disa propozime për të ushtruar diskutimet për kodin zgjedhor. It is very important also to build that confidence between the parties that the CEC functions in a proper and purely technical way.
është gjithashtu e rëndësishme që të rritet besimi edhe midis vetë partive politike në mënyrë që KQZ-ja të veprojë në mënyrën e duhur. And that will hopefully then also set even more energy free for other parts of the ongoing, very important reform process, which is so important also for European integration. Dhe shpresojmë se gjithë ky proces do të ndihmojë që të çlirohen pastaj disa energji që janë shumë të vlefshme dhe reforma të tjera në rrugën e integrimit të Shqipërisë drejt US. Just to name the most important ones in my eyes, there are many important ones: judicial reform, parliamentary reform. Sa për të përmendur disa prej këtyre reformave që për mua janë shumë të rëndësishme, janë për shembull reforma e gjyqësorit apo reforma parlamentare. But I won't also give way, I thought there were more questions to Por lë kohë se me sa po shoh. Okay, we have many questions in fact, but we can take as many as you want. Samir? not go on eternally, but a couple of questions. A couple of questions. Okay. Samir? Para disa ditësh Shqipëria hoqi nga Kodi Penal ligjin për shpifje, se shpifje. Në këndvështrimet tuaj e fuqizojnë më tej lirinë e medias apo është vlerësoj atë? As you may know, in Albania we removed this libel as a criminal offense from the criminal code of Albania. So libel is no longer a criminal. That was the question. Do you think that this strengthened the defamation in Albania? Let me try to be a little bit cautious on that question, because there are two schools fighting. One is the liberty of expression, freedom of expression, and the other one is, of course, protecting from bad experiences. For me, with my background, it's perhaps a little bit easier to answer, because in my country, Mein Kampf, written by our former dictator, Adolf Hitler, is forbidden because it led to mass prosecution and mass killing of many Germans, Europeans, many of them of a different religion, but besides Jewish people, Roma were killed, socialists and so on. So, in other words, when you disseminate hate, which leads to the contrary of peace in society and also limits freedoms, this is something really to discuss. There are pros and cons, and I would say it's very important also as a society to find ways to behave in a civilized manner. If I understand you right, this is when the power of the media is so big, you might not have control in what chance does the consumer, the reader, the listener, what chance. In the long run, I'm not trying to be philosophic, but in the long run, people prevail. The people survive. The papers go, abusers go, come and go.
there's no more market, especially in private media when you don't have the direct, and nobody's watching it, or when you don't have publicity because nobody's watching it anymore, that has an effect. Also the reactions that come from civil society when it's just not chic